Mjeku Kalo bën gjestin e veçantë pasi vaksinohet kundër COVID-19. Pas në jada qomës, kryeministri Tramës dhe mjekut Pullum Piper është vaksinuar kundër koronavirusit dhe mjekut Ritan Kalo. Në fund të injektimit të vaksinës Kalo ka ngjitur në ballë logon e fushatës së vaksinimit anti-COVID në Shqipëri. Kalo ka zgjedhur ta shprehë entuziazmin e mbërritjes së dozave të para të vaksinës në Shqipëri duke bërë gjestin e veçantë. Ministri e Shëndetësisë ka bërë me dije se personat e parë që do të marrin vaksinën anti-COVID në vend janë mjekët dhe infermierët e spitaleve COVID në vend, më pas duke kaluar te grupet e rrezikuara dhe moshat mbi 70 vjeç.